Profesor, çfarë objekte shtrajton ekspozita juaj, shtëpi banimi apo edhe objekte të tjera në Kosovë? Ekspozita e shfaqur në këtë ambient të mrekullueshëm këtu të Muzeut Kombëtar, i trajton objektet e banimit, i objektet tradicionale të banimit, si që janë kullat, e tipit të rafshit të dugaxhinit, pastaj i trajton shtëpit tradicionale të banimit, të cilat shqueshin dhe shquhen edhe sot në përqytetet e Kosovës, pastaj i trajton objektet e modernës të ndërtuara në fillim të shekullit 20, të tila kishte mjaft me elemente tipare të arkitekturës evropiane, edhe ato janë në kontekst të restaurimit rjetësues, pra ndryshimi funksionit dhe zgjerimi. Zgjerimi bëhet si pas një koncepti sot të përdorur gjerësisht në Evropë, si pas koncepteve më bashkohore dhe gjithmonë në një zgjerim duhet trajtuar mirëfillin raport me objektin ekzistues, duhet jetë një ndërlidhje edhe funksionale, edhe arkitektonike, edhe kompozicionale, varësisht nga koncepti i trajtimit. Sepse në botë sot zbatohet koncepti i harmonis, koncepti i kontrastit, por shpesher edhe tek koncepti i kontrastit, zgjerimi, pjesa e re e objektit, edhe pse e kontraston objektin tradicional në një mënyrë edhe është në harmoni me vetë objektin. Këtu janë ato konceptet e zbatuara tek punimet e temave të diplomës në nivelin master, dhe të gjitha këto punimet e diplomës dhe punimet seminarike janë bërë në kuadër të lëndës teoria dhe praktika e restaurimit, dhe këto janë një pjesë, një segment i punimeve të bëra me vite me radhë. Duke ndalur tek harmonizimi tradicionales me modernen, do doja të shikonim nga afër projektin rijetësues të zgjerimit të kullës së Haxhi Aliut. Po, keni të drejtë, kjo është një zgjidhje, një detyrë seminarike, mirë po kemi të bëjmë me një zgjidhje gjithnjë si pas koncepteve më bashkohore që e trajton kullën në rënoja dhe rënojat janë ruajtur ashtu si që ishin, është bërë përmbyllja konstruktive dhe funksionale e kullës me elementin i cili theksohet qartë se është i ri, por edhe me pjesën e zgjeruar kemi një relacion të mrekullueshëm në mes të pjesës së zgjeruar dhe pjesës apo objektit ekzistues. Objekti i zgjeruar e ka një modulacion i cili me strukturimin e tij e thekson edhe më shumë kullën apo mbetjet e kullës, dhe këtu kemi një ndërlidhje kompozicionale të strukturimit të sërres me dvjetrën në mënyrë të jashtëzakonshme, gjithnjë në frymën e koncepteve më bashkohore. Do të ndoja të ndalëshim pak të restaurimi i shtëpisë të Gjafer Devës. Shtëpia e Gjafer Devës është ndërtuar në vitin 1930 me një arkitekturë evropiane të stilit secesionist, edhe projektuesi i kësaj shtëpie është një arkitekt nga Vjena, dhe të gjitha elementet ajo i ka të
arhitekturës secesioniste karakteristike edhe për qytetet e Vienës, dhe këtu është bërë restaurimi rjetërcues, pra shëndrimi i pjesës ekzistuese në rezidencë të kryetarit të komunës të Mitrovicës, dhe është bërë zërimi. Zërimi është bërë me një strukturë elegante prej qelqit, e cila strukturë është ndërlidhur harmonikisht me objektin ekzistues, po në mënyrë që gjithnjë duke e ruajtur në tërsi dhe duke e shprehur fuqishëm arkitekturën me vlerat larta të objektit ekzistues tradicional të arkitekturës moderne të realizuar në Mitrovicë. Sa i takon ruajtjes së traditës, a shih një ndryshim mes Shqipërisë dhe Kosovës? Po, me siguri që ka dallime, po esenciale, thelbësore është të theksohet se në Shqipëri si shtet me hapësirë më të madhe, edhe kemi një trashëgimi shumë më të pasur se sa në Kosovë, dhe unë mendoj që në Shqipëri janë ruajtur shumë monumente, me siguri se ka edhe të tilla që janë shkatruar për interesa sot bashkohore komerciale, mirë po edhe në Kosovë i për rëndësi monumenteve, ruajtja e tyre, mirë po ne kishim fatin e zi me këtë luftën e fundit, ku shumë komplekse të qarshive e të objekteve me mënyrë të sistemuar nga ana e ushtrisë soldateskës ushtarake serbe u shkatruan, edhe kjo tani ka krijuar një vështërsi të madhe për ta rikthyer gjendjen e objekteve të traditës edhe për të restauruar, rijetësuar dhe për të bërë restaurimi rindërtues. Në Kosovë janë bërë disa objekte në konceptin e restaurimit rindërtues, pra u ndërtuan nga themeli dhe u ndërtuan ashtu si qishin. Arkitektura jashtme e këtyre objekteve u ruajt, mirë po gjithnjë funksioni, dedikimi ndryshoi si pas rastit dhe si pas kërkesave. Këtu është një koncept shumë i rëndësishëm që zbatohet në Evropë. Kur t'i qasemi një objekti tradicional, duhet t'i qasemi ashtu që ai objekt pas restaurimit të ketë një vizibilitet në qëndrueshmëri ekonomike. Për ndryshe, asë një pronar nuk është i gatshëm që ta financoj restaurimin e një objekti, edhe objekti të ngjel si i till, të vizitohet prej vizitorëve të rastit, e mos të sjell përfitime materiale. Profesor, monografia juaj për arkitekturën vernakulare ka natyrë deskriptive apo evidenton një pasuri që duhet ruajtur? I ka gjitha këto edhe më shumë se kaq. Ajo është një monografi studimore e shtjelluar si pas metodologjisë më bashkohore, multidisciplinare, në katër rafshe studimore, në rafshin arkeologjik, në rafshin arkitekturor, në rafshin etnografik dhe në rafshin e mitologjisë apo në rafshin e aplikimit të ornamenteve kultike nga besimet e lashta pagane shqiptare. Të gjitha këto në mënyrë të sintetizuar
japin përfundime jashtëzakonisht të qëndrueshme dhe dëshmojnë për një kontinuitet të ndërtimit në trevat e Kosovës që nga periudha e neolitit e këtej në mënyrë të pak putër deri në fillim të shekullit 20. Si përputhet kjo lloj arkitekture tradicionale me ndryshimin e madh të familjes dhe raporteve brenda saj? Po, varësisht nga konteksti, nga objekti, për shembull në traditën tonë në kullat e tipit të rrafshit të Dugaxhinit, me shtimin biologjik të antarëve të familjes dhe me martesën e antarëve djemve, është bërë zgjerimi ose është shtuar shtëpia e ashtu quajtur në popull shtëpia e gatë, e cila në vete i ngërthen disa kthina qilere me një korridor të përbashkët dhe ato kthinat veç e veç janë siguruar për çiftet e reja që janë martuar. Pra, kulla si e tillë e ndërtuar fillimisht me tiparet autoktone indigjene apo rënjëse, madje edhe vernakulare, ky term është shumë përfshirës, ajo është ndërtuar në mënyrë gati se të standardizuar, varësisht nga tipi, dhe pastaj është bërë zgjerimi lidhja funksionale e ngrohtë mes objektit të shtuar, shtëpisë së gatë dhe kullës. Ndërkaq te monumentet tjera, kjo mund zgjidhet me zgjerim, me shtim të një objekti të ri, i cili e ka një koncept, një relacion të caktuar me objektin e vjetër, apo brenda për brenda objektit të vjetër mund të bëjmë një ristrukturim edhe një ndarje me kate, për shembull, për një familje, një kat për familjen tjetër, kati tjetër, e kështu me radhë. Kjertë, gjithmonë kjo më varet nga konteksti i caktuar dhe varsisht nga konteksti duhet zgjidhur konceptin më të qëndrushëm, më të mirë, më funksional dhe më të bukur. Ashtu si që thash edhe më herët, restaurimi i objekteve bëhet edhe me konceptin e zgjerimit, si që kemi të bëjmë me këtë rasin e kishës, shpallja virgjireshës në Lipjan, dhe këtu është parë e arsyeshme që të zhvillohet për rreth objektit një aktivitet kulturor dhe për këto nevoja të zhvillimit të aktiviteteve kulturore është bërë zgjerimi i kishës si pas konceptit të kontrastit. Kjo e kontraston vet strukturën arkitekturore të kishës, mirë po gjithni duke i respektuar për masat dhe duke u kompozicionuar mirëfilli me kishën, sa do që e kemi një objekt të ri me një kontrast të theksuar, në një mënyrë veçant edhe e kemi një harmoni në mes të res dhe të vjetrës. Sikur rasin, ky rast tani është një rast prej rasteve më moderne, edhe ka të bëj me rikthimin e gjendjes burimore të kishës katolike Shën Pietri në Stan Terg të Mitrovicës, ku vetëm pjesa ekzistuese e objektit është ruajtur, ja kjo pjesë këtu, kjo pjesë këtu është ruajtur, ndërsa simulimi i gjendjes burimore të kishës apo struktura arkitekturore e kishës në tërsi është simuluar me konceptin më bashkohor me konceptin e instalacionit. Këtu kemi një instalacion arkitekturor i cili i simulon tiparet burimore të objektit, është një koncept i fundit shumë bashkohor, mirë po
Për kundër kësaj, këtu krijon edhe ambiente të jashtëzakonshme për manifestime kulturore të ndryshme, objekti gjendet në natyrë, edhe si i tillë e ka një qëndrueshmëri ekonomike, e zhvillon turizmin dhe njerëzit shkojnë për ta parë objektin, po edhe për të organizuar evenimente të ndryshme kulturore, kështu që kjo është një koncept sot bashkohor, por shumë i qëndrueshëm.